Në Durrës procesi i votimit për referendumin e propozuar nga Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike lidhur me shkarkimin e Lulzim Bashës nga posti i kryetarit aktual, është mikpritur nga demokratët durrsak. Ata janë shprehur pas votimit se kishte ardhur momenti për të dëgjuar zëri tyre. Sipas tyre, Basha e ka lënë këtë parti në opozit dhe tashmë ka ardhur koha që partia të ketë një drejtues të ri, një frymë të re që do ta çojë partinë në qeverisjen e vendit. Zotri, votuat? Po. E shprehet vullnetin. Sa i rëndësishëm është për një demokrat ky moment? Shumë i rëndësishëm. Po ta barazosh me vitet 90. Pse? Sepse kështu ka ardhur situata. E tillë është për momentin. Shpresojmë që do ndryshohet diçka. Jam antar i Partisë Demokratike që nga vitin 1993-94. Fakisht të 8-9 vjet të fundit nuk kemi gjetur përkrahje të tillë nga kryetari i Partisë Demokratike. Kështu që erdhi momenti për të votuar lirshëm pa asnjë lloj problemi se na pat mërmolli shumë. Edhe i them atij zotnis, më të merret shumë me ne që kemi ardhë me pa dollë grisur, me pa dollë grisur. Na shofi veten, ne veten si ne ose ne si ata. Jemi një grup partije, jemi një parti për të bashkuar, për të gjallëruar, e jo për të gjetur kështu sigur si të vdekur. Me shpresë. Me shpresë. Sa ky 8 vjet na shkatroi. Nuk na dha asnjë lloj shpresë, vetëm për në vend. E kështu që ta ndryshojmë mirë. Valem tjerëve, të rinjve. E presim këtë punë, për të mirë. Jep shpresë. Pa tjetër. Në takon. E ndërsa në Durrës, si kudo në vend, antarët e Partisë Demokratike votuan për shkarkimin e kryetarit, krye demokrati Basha mblodhi sot delegatët e partisë në palatin e kongreseve duke mbajtur kuvendin e thirrur prej tij.